Jaka, pra ti nuk mund ta kesh si këtë me verë, jo nuk po tallem. As unë ta bëj një pyetje. A shef, a shef kush është kjo? Se i urren kër. A ta bëj një pyetje. Feedback konstruktiv. Ta bëj një pyetje tani. Ta bëj një pyetje. Po moj. A pra se kam një që të lutem. A më që ka pi. Çfarë instrumenti është? Frymor. Jo, jo, ti i ke përdor këtë djalë si lojtar këtu, nuk ke pa njeriun. Instrument është një krahasim o Selin, tani mos më kap te fjalët o Selin, se tu tregova pjekuri, ti do mu kap te fjalët me kriju kot budalliqe. Ti e di shumë mirë për çfarë e them unë. Unë e them si një vegël moj vajzë, si një vegël. Dhe ky nuk është vegël, ti e di shumë mirë që ky nuk është vegël, por është për momentin tënd, Pse e bën ti Gimbon këtë bisede me mua që unë nuk preferoj Gimbon ta bëj këtë bisede për lojën me asnjë këtu brenda. Edhe normalisht për sa kohë ti po insiston, një sekond. Për sa kohë ti insiston për ta bërë Gimbon këtë bisede, unë sigurisht që do kap një fjalë dhe do tallem me fjalën që ti thua, sepse nuk është qëllimi im për ta bërë Gimbon këtë bisede me ty, jo jo njëherë, po me asnjë këtu brenda. Po mirë më e dashur, në rregull. Kështu që nuk të ecën ky ky muhabeti me mua, sepse jeni në misionin e injorimit. Jeni grupi Mission Injoroj. Jam e bindur që ti prapë do vish për vëmendje. Jam e bindur. Se ti e di shumë mirë që dashuria të vë në gjumë, Selin. A e di ti që dashuria të vë në gjumë? Nëse kjo lloj dashurie po më vë në gjumë, S'e kam Nuk të vë në gjumë sepse dashuria nuk është e bukur. Super gjumë. Injorim, injorim, po ke mendjen te Xhaxhi Kujtim. Po ti e di. Dhe Xhaxhi Kujtim është miri Jo, ja, im. po ti e di çfarë është profesioni i logopedës?